Shoqata Gjendër, Paqe e Siguri, shoqata e grave me probleme sociale, kanë organizuar sot në ditën kushtuar vajzave dhe grave, një aktivitet sensibilizues për t'i thënë stop dhunës. Edhe këtë vit, shoqata në mbrojtje të grave ka vendosur që me stafin e saj ta kaloj këtë ditë me aktivitete sensibilizuese dhe jo si një ditë feste. Statistika tregojnë se për gjatë vitit 2023 u regjistruan 777 raste të dhunës, 424 prej të cilave u lëshuan urdhër mbrojtje. Pjesë e këtij aktiviteti sensibilizues, avokatja Erisilda Shpata tha se dhuna ndaj gruas ka pësuar një rritje drastike, ku vetëm për gjatë 2 muajve të parë të këtij viti ia lëshuar 59 urdhra mbrojtje. Për fat të keq, qarku i dursit vazhdo të mbetet një nga qarshet me numrin më të lartë të dhunës së raportuar. Viti i shkuar pati shifra shumë të larta, 777 vepra dhune, nga të cilat 424 ishin urdhra të menjëhershëm mbrojtje. Ndërkohë që viti 2024 sërish regjistron shifra alarmante të raportimit të dhunës, për sa kohë që kemi 59 urdhra të menjëhershëm mbrojtje të lëshuar vetëm në 2 muajt e parë të viti. Ndërkohë jemi tronditur nga dy ngjarje tepër të rënda, nga një vetvrasje dhe nga një vrasje në familje, të cilat padyshim ngren alarmin për ndërgjegjësimin e komunitetit, të gjithë komunitetit, burra, djem, gratë e vajza, për respektimin e të drejtës së jetës, për të vazhduar më tej edhe në garantimin e gjitha të drejtave të tjera. Për psikologën Rosela Kasa, në ditën ndërkombëtare të gruas kërkohet më shumë sensibilizim dhe ndërgjegjësim. Ashtu si çdo 8 mars, edhe këtë 8 mars, në ditën ndërkombëtare të gruas, ne zgjedhim të zhvillojmë aktivitete ndërgjegjësuese për të ndërgjegjësuar të gjithë komunitetin që dita e 8 marsit është një ditë e cila përfaqëson përpjekjet ndër vite për të përmirësuar pozitën e gruas në shoqëri. Është një ditë ku të gjitha ne, gra e vajza, por jo vetëm, burra e djem të rinj, duhet të ngrejmë zërin dhe të kërkojmë një botë ku gratë dhe vajzat të ndihen të dëgjuara, të sigurta dhe të jenë të fuqizuara. Gjatë këtij viti, qyteti Durrësit u trondit nga dy ngjarje të rënda kriminale ku dhuna në familje ishte shkaku kryesor. Marrje masash për vënien përpara përgjegjësisë kërkojnë edhe vetë gratë që u bën pjesë e kësaj nisme. Sot përshtojmë për drejtat tona, për gratë e dhunume, për femnat e dhunume. Pra, du të protestojmë, po fjalë tona po vinë vesh urdhër. Pse? Kush po ndalon gjë? Vritet një na sot, vritën dy nesër. Po shohim se çfarë po bën. Po dhunojnë. Kanë fillu dhe një pëdhënojnë dhe burrat, po vrasin dhe burrat. Kështu që jetojmë në një situatë shumë të pa, s'ke besim me dalë nderë me këtë loj ideje. Por ndryshe nga kjo panoram, në lagje të ndryshme të qytetit, shihet se vajza dhe gratë vazhdojnë të qëndrojnë besnike 8 marsit si një ditë feste. Operatori i televizionit Adrianet fokusoi sot disa nga rrugët kryesore të qytetit ku shihet qartë se lulet kanë qenë epiqendra e kësaj feste. Ato janë shitur kudo në rrugët trotuare veç dyqaneve të luleve. Familjarët kanë gëzuar sot afërmet e tyre, vajzat dhe gratë, duke i dhuruar lule.